Atëherë, sot ndodhemi në lundër, ashtu si që patët mundësi të shikonit me sy tuaj, por edhe për mes kamerave tuaja, është bërë gati baza materiale, në fakt aktualisht po punohet akoma për përgatitjen e bazës materiale zgjedhore, edhe për pjesën e mbetur të qaqeve të Shqipërisë, që me mbërritjen e fletëve të votimit, në fakt këtë proces ka vazhduar për para se të mbërrinin fletët e votimit në Shqipëri, por me mbritjen e fletëve, ky proces mori edhe hodhin përfundimtar të përgatitjes së bazës materiale. Pas parë ka qenë shpërndarja e dhomave të fsheta, dhomave të fshehtësisë për personat pak, po ashtu edhe të gjithë materialet anti-Covid, sinjalistika e KZZ-ve, QV-ve, por edhe postrat informues për mënyrën se si duhet sillemi në qendrat të votimit apo masat që duhet të respektojmë anti-Covid. Faza e dytë që është edhe ajo më e rëndësishme ka qenë shpërndarja e kamerave të qendrave të qytetit, vëzhguese të qendrave të votimit, por edhe të pe që janë bërë, edhe janë shpërndarë në çdo KZZ për të transportuar dhe shpërndarë për pas edhe në çdo QV. Sot po ashtu është pjesa tjetër e shpërndarjes së bazës materiale zgjedhore, që janë kutitë e materialeve zgjedhore, kutitë e votimit, janë fletët e votimit për pjesën më të madhe të qarqeve, siç janë Vlora, Shkodra, Korça, Gjirokastra, Dibra, Fieri, Berati. Ndërkohë, ditën e nesërme do të shpërndahet baza materiale edhe për katër qarqet e tjera që janë qarku Tiranë, Elbasan, Durrës dhe Lezhë. Në gjithë pjesën e përgatitjes së bazës materiale janë marrë të gjitha masat nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që kjo të kryhet në një kohë shumë të shpejtë në korrekord dhe çdo gjë të shkojë sipas parashikimeve të kodit zgjedhor.